Në qoftë se cënohet ligji për gjuhët, sigurisht se do të ketë krizë politike. Pra ne nuk kemi paralajmëruar bojkot të zgjedhjeve lokale, por krizë të mundshme politike. Kështu është shprehur deputeti i BDI-s Blerim Bexheti për Radion Evropa e Lirë, i cili thotë se në varësi prej asaj se çfarë do të ndodhë me ligjin e gjuhëve, vështirë se mund të ketë zgjedhje lokale. Ndërkaq përsëriti qëndrimin e liderit të tij Ali Ahmetit se vendi ka nevojë për zgjedhje të parakohshme parlamentare. Nije ne sme najavile nikakav bojkot. Ne nuk kemi paralajmëruar asnjë lloj bojkoti, ne çdo herë jemi të përgatitur për zgjedhje, por fakti është se vendit i duhen zgjedhje të parakohshme parlamentare për të dalë nga situata në të cilën nuk respektohet legitimiteti i bashkësisë së dytë etnike në shtet. Ne jemi të vetëdijshëm se si do të jetë reagimi i qytetarëve për ligjin e gjuhëve. Prandaj kemi thënë se vështirë se mund të kemi zgjedhje lokale, sepse po prishet stabiliteti etnik. Në pyetjen se a mund të ketë trazira, Bexheti u përgjigj se stabilitet në shtet nuk mund të pritet. Ne može da se očekuje stabilnost ako Nuk mund të pritet stabilitet në mesin e 13 subjekteve politike që e kanë iniciuar iniciativën për ligjin e gjuhëve në gjykatën kushtetuese, është edhe VMRO TPMN. Mendoj se është e qartë ku na çon kjo gjë. Kemi pritur që minimalisht dhe për korrektësi e respekt ndaj etnisë së dytë në shtet të tërhiqet ajo iniciativë. I pyetur nëse në zgjedhjet lokale do të dalë në garë për Sarajin, Blerim Bexheti u shpreh se nuk ka ambicie për atë pozitë, ndërsa për arratisjen e ish bashkëpartiakut të tij Artan Grubit, ai tha se qëndrimi i tij dhe i partisë është se të gjithë ata që kanë gabuar para ligjit duhet të përgjigjen, ndërsa shtoi se ai nuk ka pasur komunikim më herët dhe as pas këtij rasti, dhe se nuk e di se ku ndodhet ai.